Kanë ndryshuar pjesën e aplikacionit të Life-it, nuk e nxjerr më siç e nxjerrte më para. Ndërkohë punimet vazhdojnë, pasi ka punime këtu në liçenin e parkës. Për të bërë pedonalje. Mali, mi mëgjes, illa, përshëndes nga Tirana. Në kohë shumë e bukur sot, nuk e di si është kohë aty në Trenic. Sami Shaqiri, mi mëgjes, Azem Hysenaj, mi mëgjes nga Dusi, mi mëgjes, respektet gjithë. E mos arroni nga bëni like. Djathas lartë, janë ato tre pikat i shtypni, u del butoni like-ve. Si shpër, thua e ka ndryshuar. Ka ndryshuar paraqitja e live-it të YouTube-it. Sami Shaqiri nga Gjermania, janë të shumtë. Gjermania mban vendin e tretë të ndjekësave të kanalit ton, vendin e parë e mban Italia, jemi gati 12% ose rreth 7 milion viewersa nga Italia. Pastaj vjen Greqia, është diku te 7.8%. Gjermania, USA, Anglia dhe duke qenë se shqiptarët janë në çdo shtet të botës, kemi audiencë pothuajse në gjithë botën. Andaj mos harroni të bëni subscriber. Ilia Ndini, Korea, ja, kemi dhe nga Korea. Dhe jo vetëm nga Korea, kemi dhe më largë. Ilaria Ndini, sa kushton një dron aty në Korella, na duhet një dron për të sjellë pamje më të bukura në kanalin ton. Komentoni nëse ju pëlqen pamjet. Po jo, nuk e di. Ma po më qenë, pasi po e shikoj edhe këtu live. Po që në momentin që do përfundoj dhe pedonalia, 50.000 korean moni, na i thoj me shqiptarë, lasë së marrin vesh ashtu, ose me evro. Vetëm 2 like në e më bërë, shumica nuk e din. Azerbajxhani, kemi në Azerbajxhani. Baku, hello Baku. 5.000 euro, jo la, rosh, shumë shtrejnë. Vetëm po të kemi në një sponsor që në ASJ, se se majmë dot. Shifni dhe një që... Ja. Shive tani Macia ka prik. Po ndjek që janë. Ja, gjan. Ulu atë, ulu. Ik. Po mbron klyshin, po Luna nuk i ha macet, pasi është rritur me mace. Ulu. Është duke mbrojtur hotelin.